Xhudistja shqiptare fiton medalje në art. Xhudistja kosovare, Distria Krasniqi ka arritur të fitoj medalje në art për Kosovën në kategorinë deri në 48 kg të World Judo Masters në Qingdao të Kinës. Në finalen e madhe, kosovarja mposhti xhudisten nga Moldavia, një rezultat historik ky për Krasniqin. Së bashku me Majlinda Kelmendin janë dy xhudistet më të mira në Europë dhe botë, në kategoritë ku marrin pjesë.